Të dashur delegat, shok dhe shoqe, jam shumë e nderuar të flas sot para jush për zhvillimin eksponencial të bujqësisë shqiptare, një zhvillim i pa imagjinueshëm disa vite më parë. Falë mbështetjes qeverisë sonë socialiste, kemi pesfishuar mbështetjen e drejtë për drejtë për fermerët dhe blegtorët, duke trefishuar prodhimin në perime, duke dyfishuar sipërfaqen e serave dhe duke arritur në këtë moment që jemi, në këtë stacion të 2023-shit, 550 milion dollar eksporte në 83 gjelitare. E thash pak më parë, që kjo është një stacion drejt një destinacioni 2030 me 1 miliard dollar eksporte të cilat janë falë një përkushtimi dhe një punë të padiskutueshme të sipërmarrjes shqiptare, por pa lëm pas, jo vetëm mbështetje në mbështetje të drejtë për drejtë me fonde buxhetore, por dhe në infrastrukturë. Dhe çfarë konkretisht flasim për infrastrukturë në ekonominë bujqësore? Flasim për atë projekt që është për afrimi me Bashkimin Evropian, siguria ushqimore. Dhe këtu nuk mund lëm pa përmendur jo vetëm punën e madhe laboratorike që është bërë në këto vite, duke filluar nga 6 teste laboratorike në 2013-ën, në 2500 teste që parashikohen në 2030-ën, në një stacion me 1631 teste aktuale, por mbi të gjitha, për certifikimin e 34.5 milion fidanve dhe më shumë se 1500 ton produkte farë. Infrastruktura nuk është vetëm filizi, por mbi të gjitha është ruajtja e sipërfaqes tokës nga një kërcënim që sot, jo vetëm për Shqipërinë, për rajonin, por për gjithë botën, është një kërcënim real, ndryshimet klimatike. Dhe këtu dua të theksoj mbështetjen e padiskutueshme që është bërë në këto vite, jo vetëm me fonde buxhetore që i kanë tejkaluar 250 milion euro, por mbi të gjitha në objektivin për të realizuar 100% të potencialit ton ujitës në 2030-ën dhe 100% të potencialit ton kullues në 2030-ën. Dhe për të dyfishuar nga 100 km mbrojtja gjeneratur në 200 km mbrojtja gjeneratur. Që asnjë sipërfaqe, asnjë centimetër tokë të mos jetë jashtë vëmendjes së prodhimit për farat, fidanët dhe për gjithë produktet që fermerët tanë sot përkushtohen çdo ditë. A kemi bërë mjaftueshëm? Mendoj që në raport me infrastrukturën, sidomos ajo që lidhet me teknologjinë, kemi ende shumë punë për të bërë. Është një kantier i madh që na vihet përpara sfidës, jo vetëm ne, të gjithëve, sepse inovacioni sot është një çështje për çdo sektor, përfshirë këtu bujqësinë, por përpara kësaj le të ndalojmë tek digitalizimi, një format brenda qeverisë son socialiste në këto vite fal dhe mbështetjes dhe këmbgulljes së kryeministrit Edi Rama për ta bërë digitalizimin të plot në çdo shërbim. Ne sot jemi shumë kënaqur që me 23.000 klikime çdo fermer merr nga portali fermerit çdo informacion në kohë reale për tregjet, për çmimet, duke kursyer kohë, por mbi të gjitha duke marrë informacion transparent. Kemi realizuar 100% kadastrën e vreshrit dhe kemi 57% atë të ullirit. Por në këtë kantier teknologjia, kemi sigurisht atë që është kryesore kadastra e tokës, kështu që në 2030 është një angazhim për afrimin me Bashkimin Evropian, por mbi të gjitha një angazhim për bujqit dhe fermerët për të realizuar ata në 100%. Unë jam shumë e kënaqur të flas për 100% që sot në raport me skemën mbështetëse, sidomos në 2023-shin. Javës që vjen disbursohen dhe fondet e fundit për skemën e naftës. Një falënderim shumë veçantë nga Ministria e Financave, nga qeveria, që bëri të mundur që për herë të parë këtë vit 65.000 fermer dhe gjithë blegtorët, ata që kanë aplikuar e marrin të plot skemën. Cili është objektivi i radhës, stacioni i radhës? Të bëjmë një skemë jo vetëm për mbështetje, por të jetë efektive dhe mbi të gjitha për të ikaluar atë problem që në fakt e kemi të trashëguar në vite, fragmentizimin. Dhe këtu bashkimi operatorëve është një postulat që ne do të dëgjojmë gjithnjë më shumë, jo vetëm në ministri, por dhe në zonat ku ne do të jemi akoma më afër në biseda me gjithë fermerët. Po ka një shembull që e tregon bashkimin operatorëve në atë që është kohezioni, jo vetëm brenda një sektori, por mbi të gjitha ndërsektorial, agroturizmi. Nëse shikojmë agroturizmin sot, i cili jo vetëm ka transformuar mënyrën se si zhvillohet ekonomia e vogël bujqësore në atë zonën malore, duke i vënë një presion shumë të madh kolegës sime që të zhvendosë si turizmin jo vetëm nga bregdeti, por dhe drejtmaleve tona të mrekullueshme, do të them që një agroturizëm sot kontribon dhe ka një marrëdhënie drejt për drejt me 20 familje,
11 hektar janë të angazhuara, janë 9 punonjës drejt për drejt dhe mbi të gjitha më shumë se 50% e tyre drejtohen dhe menaxhohen nga të rinj dhe 70% nga gra. Dhe ky është një objektiv i cili jo vetëm tregon një zhvillim, por një zhvillim qëndrueshëm përfshirës të gjithë shtresave dhe mbi të gjitha ata që do ta çojmë përpara këtë stacion të radhës. Ne flasim për eksport e 1 miliard, por unë do të qëndroj pak të konsumi i brendshëm. Ne këtë vit, fal 9.5 dhe në 10 milion në fund vitit turistëve, kemi të i kaluar eksportet me konsumin e brendshëm në 1.5 herë. Dhe nëse ky projekcion vijon me objektivin e 20 milion turistëve në 2030-ën, ne jo vetëm do të i kalojmë eksportet tona me 1 miliard dollar, por do të i kalojmë dhe konsumin tonë të brendshëm, prodhimin e brendshëm me 1.8 miliard dollar. Dhe mbi të gjitha do të realizojmë atë që është krenaria ankomtare, produktin shqiptar made in Albania, që ka brenda shumë dashuri, shumë sakrifica, por ka cilësi dhe mbi të gjitha na bën ne krenar kudo që të shkojmë, në të 80 tregjet apo 100 tregjet nesër. Shumë faleminderit.